Sikkert kjøre nivå? Nivå. Sikkert kjøre spyr? Kom at år. Ja, kom at. Det kjær. Det kjær. Så vi ser. Çfarë mendon që do të bëni unë në si si biznes? Jo, do të bëjmë takë të tashi. Po çe kemi më shumë njerëz, edhe të kemi pak rritje rrogash. Sa jasht. Shumë karburant është problemi kur është shumë është shumë. Se si ajo që është e keqe që është katron makinën në shtëpi. Vjen makinat me me ujë kontet. Kontet. Ne po jemi hajtë të parë. Po ndodhet. Po ndodhet. Shona kundar. Deri të vëgjë. Kundar.